E gjithë detyrat kryesore të pakun që ka qendra e midhjes është që të informoj prodhuesin rreth përgjigjes analizave që ka dalë që përcjelli SUV-i ose të informoj rreth të gjithë procesit domethënë të analizimit, por realisht qendra e depurimit nuk është se i detyron konsumatorët, sepse më fal prodhuesit, sepse prodhuesit e kanë vetë në një pikë në kontratën e tyre që thonë që prodhimin janë të detyruar 100% që ta sjellin në qendër për ta certifikuar. Dhe ai prodhues i cili nuk e sjell vetë, domthonë prodhimin në qendër, aty prodhuesi automatikisht i hiqet licenca dhe vetë inspektorati i peshkimit ka bërë shumë propozime për heqje licence. Për masat, domthonë mund të them që janë të gjitha në proces, por de facto dokumenta ekzistojnë propozime për heqje licence kundrejt të gjithë prodhuesve që nuk respektojnë kushtet e tregtimit të midhjes konform të ligjit. Atë nga ana ime mund të them që të paktën detyrat e vitit 2020 do të jenë që do forcohet më shumë tregu më shumë rritje e kapacitetit të kushteve higjieno-sanitare të midhjes, duke ndjekur dhe rekomandimet e KLSH-s do të forcohet më shumë zinxhiri i kontrollit të tregtimit të gjithë midhjes në tregun lokal dhe mendoj se duhet thënë që do punohet duke u fokusuar më shumë drejt rekomandimeve të Bashkimit Evropian për çeljen e eksporteve të midhjes. Pra, e thënë e përmbledh më shkurt, do të plotësohen të gjitha kushtet që kërkon Bashkimi Evropian